Nga kabineti i presidenti Gjorgji Ivanov sot i përgënjeshtruan konfirmimet e kryeministrit Zoran Zaev të dhëna në intervistën për televizionin grek RT se shefi i shtetit do të përkra marrëveshjen me Greqinë. Në njoftim theksohet se qëndrimi i presidentit Ivanov është i pandryshueshëm dhe se nuk do të ndryshojë, siç thot, nga asnjë lloj presioni, shantazhi dhe kërcënimi. Kryeministri Zaev me qëndrimet e tij të ndryshueshme, kontradiktore dhe konfuze, vazhdon të gënjej dhe manipuloj opinionin e Maqedonisë, por edhe atë grek dhe ndërkombëtar. Antarësimi i Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO nuk duhet që të keqpërdoret për pranimin e një marrëveshje të dëmshme me pasoja të paparashikueshme për shtetin e Maqedonisë dhe popullin e saj. Presidenti i Maqedonisë nuk e pranon marrëveshjen, e cila është në dëm të identitetit kombëtar të Maqedonisë dhe në dëm të interesave të Republikës së Maqedonisë, citohet në njoftimin e kabinetit të presidentit Ivanov.